duke premtuar që do mbarojë rruga e Arbrit, por po bëjmë një fushatë duke ardhur nga rruga e Arbrit. Mirëpo, unë them që duhet të ketë qenë Dibran edhe ai që ka thënë oreksi vjen duke ngrënë, edhe e di që pavarësisht se kemi bërë shumë, ka akoma për të bërë, edhe ndërkohë ajo çka është vlera më e madhe ekonomike që do të sjellë rruga e Arbrit, përtej lehtësimit të lidhjes së njerëzve me Tiranën, është që do të hapë një horizont të ri krejt për investimet në turizëm. Duke parë përtej këtij mandati, Rama premtoi se në 4 vitet e ardhshme do të ndërtohet.